Islami në përmjet haditheve 4 Prehja familjare Dhe mshuri i jo violens Si që trasmeton e buhurera I dërguar i Allahut pa që e qofën di të ka thënë Besimtarët më të pjekur në aspektin e besimit Janë ata që janë më të kultivuar nga etika Me i miri prej prejush është a i që silet më smiri me gruan e vetë Si pas trasmetimi të e buhurejrës, i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të ka thënë. Pesimtari nuk duhet të ushqej në djenjat këqia për gruan e vetë, sepse ndonë se nuk i përqenë do një shprejhit saj, ka mundësi të përqenë do një tjetër. Si që trasmetohet nga Abdullah ibn Zema, Muhamedi pa që e qofë mbi të ka thënë. Askush për jush të mos e godas gruan si që e godet dhe ven. Më pas, në fund të ditës, me që fytyr bashkohet me të në shtra. Si që të regon Halidi i bënë Uelidi, pe i gamberi pa që e qofë në ka thënë, Njerëzit që ditën e gjykimit do të përjetojnë dëshkimin më të ashpër, do të jenë ata që më së shumti i kanë keq trajtuar njerëzit në këtë botë. E nësi i ben Maliku ka thënë, Për dhjetë vite i kam shërbyrë të dërguarit Allahut. Për zotin, një herës më ka thënë of. Për Allahun së më është dretuar kur me pse veprove kësisoj, e asme si kur të kishe vepruar në këtë mënyrë. Thabit i bënkajsi, hatibi i të dërguarit Allahut pa që e qovë mbi të, Ishte njëri natyr vrazh. Një ditë kishte rënë prej e hidhërimit vet dhe pas një polemike me gruan e vet, e kishte qelluar. Gruaja kishte thyr krahu. Kjo zonjë me emrin Jemile ose Habibe, motra e Abdullah ibn Ubejt, nuk e fshehu atë që i kishte ndodhur dhe këtë sqetësim ia përcolli vëllezhit vet. Nuk donte ta vazdhonte jetën bashkëshortore në kushtet e torturës. Vlaj, i cili ishte i mendimit se duaj ndërhyr, me njëherë vajtit të këj dërguari, pa që a qofë mbi të dhe ja shprehu ankesën. Ajo që më parë kishtë shkuar të këj dërguari dhe i kishtë thënë se s'mun të duron të ma thabitin, pas kësaj, Muhamedi pa që a qofë mbi të e thiri thabitin dhe i tha. Merre shumën që të takon nga ndarja prej gruës, muhalea, kundër vlerë e kërkesës për divorc dhe lëret lirë. Fabiti e pranoi këtë propozim. I dërguari i tha Xhemiles që të presë një cikël menstruacioni dhe kërkoi që më pas të kthehet te familja. Pejgamberi pa që e qof mbi të. Ishte rritur në një shoqëri ku sjellja ndaj grave ishte tepër e dhunshme madje jo vetëm në periudhën e ignorancës, por edhe në atë islame, kohë pas kohe, janë shfaqur gjurmët e së kaluarës. Si në çdo temë, edhe në atë të dhunës ndaj grave, ai shprehte një ndjeshmëri të veçantë. Burimet islame, duke filluar nga ato të hadithit, e kanë regjistruar jetën e të dërguarit, pa që qoftë mbi të në mënyrë të detajuar, dhe aty nuk gjejmë as gjurmën më të vogël të nënçmimit apo të fyrjes nda i grave dhe fmive, lërë më të dhunës. Përveç kësaj, a i u ka të regjur vërejtje natyre që shfaqnin prirje për të vazhduar tendencen e periudës signorancës për të vepruar me forcë nda i grave. Ndjarja e mësi për me flet për reagimin e të dërguarit pa që e qofën bitë, nda i trysnis dhe dhunës u shtruar nda i gruës për gjatë historisë njërëzore, për masat e ndërmara për të mbrojtur reputacionin femror. Gruan e shtypur a i nuk e ka brektisur nën preteksin se rastet të ti lëndodhin brenda familjes, si që në shumicën e rastet. Ndonë se në jetën e ti bashkërtore a i ka përjetuar hidërimet vogla, kurën e kurës s'ka ngritur dorën bi gruan, nuk ka shprejur fjalë prekse ose hidhruese. Njën nga testamentet dhe kshillat e të fundit nga hudbe e lamtumirës, për besimtarët, është kjo Kini frikë Allahun në çështjet e femrës. Nga se bashkëshortët i kanë marr ato si amanet nga Allahu dhe në emër të Ti, duke lidhur kuror, i kanë bërë halal për vetë. Fjalët e Kuranit famlarth sa i përket grave që ju i druheni mos bindjes dhe sjelljes keqe nga anaj tyre, këshillojnë e nëse kjo është bëndobi, mos i pranoni në shtradë dhe, në fund, i rikni ato lehtas. Por, nëse ato ju binden, atëhere mos i ndëshkoni ma. Allahu me të vërtet është i lërësuar dhe i madhëruar. Ko paskojnë dërlidhen me dhunën e ushtruar nda i gratë. Të pohosh duke unisur nga kjo ajetë, ku të reguat se që farë bën një mashkull për shka të shqetsimit që vjen nga gruja, se islami a provon dhunën dhe i grave është një mashtrimi malë. Ky gabim buron nga keq interpretimi një konteksti shëqëror dhe kohë tjetër, kur buri, që ka qenë zotëruës dhe përgjegjës për, për bashkëshortën, fëmijët dhe për gjdo gjëbër në dhe familjës, pas komunikimit të gjitha zgjedhjeve në rastë të ndonjë shqetsimi me njërë femërore, si zgjidhjet fundit për të edukuar atë sugjerohet masa e përmendur në ajet. Që burri nuk duhet ta divorcoj gruan dhe ta hedhë jashtë është një zgjidhje që ka të bëjë edhe me strukturën shoqërore dhe familjare të asaj kohe. Dhe kjo kuptohet nga pjesa në vijim e ajetit në fjalë. Por nëse ato ju bindën, atëherë mos i ndeshkoni më. Përveç kësaj, Kjo ndërhyrje fizike që përmëndet në disa interpretimet të hudbës lëmë të mirës, konstatohet se buron nga një gjendje dhune që është pasoj e veprimit ju moral të femrës, është një vrejtje që skalon në skajshmëri. Besimtari musliman nuk mund të ushtroj trysni dhe dhunë dhe i bashkëshortës vetë e asta shohë një gjithë të tilë si normale nga se i dërguar i Allahut pa që e qovë në bitë, Na ka mësuar edhe metodën se si duhen kuptuar dhe aplikuar normat fetare. Nëse namazin e falim siç e ka falur ai, edhe me bashkëshortet tona duhet të sillemi siç është sjell i me gratë vetë. vet. Shembull unik për ne duhet të jenë qëndrimi dhe sjellja e të dërguarit, i cili në një hadith thotë: Besimtarët më të plotë në besim janë ata që janë më të mirë në sjellje. Më i miri nga ju është a i që silet më mirë me grua e vetë. A i ka këshiluar një shok të tijin që të mos e etiketoj grua e vetë me atributet shumtuara dhe të mos e rrahë. Transmetimi që vjen nga omeri se njeri u zduhet pëtur pse e re regruan, duhet vërsuar në dritën e sunetit pejgamberik që ka të bëj me këtë tem. Kryu e si i lartë që dashurinë dhe dëmshurinë mes bashkëshortëve e konsideron si një nga provat e ekzistencës së vet dhe që përmes fjalëve në qoftë se ato nuk ju pëlqejnë aq shumë duronin sepse është e mundur që juve të mos ju pëlqej diçka por që Allahu në atë do t'ju sjellë shumë të mira ja të tërheq vërejtjen burrit që t'i dalë Zot bashkëshortës vet është e pa logjikshme që të pajtohet me dhunën ndër bashkëtorë. Ka shumë faktorë që përbëjnë burimin e dhunës brenda familjes, në veçanti të asaj të ushtruar ndaj gruas. Bie ndeshme natyrën e gjërave që dy sekset, që janë krijuar me tipare të veçanta dhe të edukuara në mjedise të ndryshme, të gjejnë koherencën e plot pa bërë përpjekje. Përputhja e plot mund të arrihet vetëm nëse dallimet paranohen si të natyrshme, nëse shprehen ndjenja tolerance dhe sakrifice. Përveshja e krave për përplasje dhe dhun, pa treguar durim, marrja në konsideratë divorcit është një qendrim i papranueshëm si për vullnetin hyjnor, ashtu edhe për të dërguarin Allah, e Allahut, paqja qof mbi të. I dërguari i Allahut, paqja qof mbi të, urdhëron mirë sjelljen me gratë dhe në mëson se një gjë që na duket e prap, mund të dalë mirësi. Mesajin e këti a jeti e pohon i dërguar i Allahut pa që qofë bita. Besimtari së mund të kultivoj ndjenja të këqia nda i grua së vetë besimtare, sepse nëse si pëlqenj disa sjedjet saj, mund të ndodhë që ti pëlqenj disa të tjera. Refleksioni i parë i shqetësimeve familjare janë sjelljet e pahijshme dhe fjalët e rënda ndaj njëri tjetrit. Kto sjellje nëse përsëriten me kalimin e kohës bëhen konstante, madje perceptohen sikur të ishin pjesë natyrshme e raporteve familjare. Fjalët e shëmtuara, të cilat ndalohen rreptësisht nga Allahu dhe i dërguari i Tij, në mjedisin familjar mund të marrin përmasën e një dhune psikologjike si për bashkëshortët ashtu edhe për fëmijët dhe mund ta bëjnë jetën të padurueshme. E buhu vejfe, vajtit e pejkamberi pa që e qofë mbi të, edhe i tha se silet edhe flet keq me familjen e vetë, kurse me të tjerët silet mirë. Pranda je pëti se qfar duhet bëj në këtë drejtim. I dërguori, i ju përgjegjë se duhet kërkoj falje vazhdimisht gjatë ditës nga Allahu i madrish. Lakit i bën sabra, ju ankuat të dërguarit Allahot pa që e qof mita, lidhur me fjalet e këqia të bashkëshor të zvet, dhe a i sugjeroj që të ndahaj për saj. Pasi i lakit i shtoj, se jeton të prejkoosh me të dhe se kishtë e fëmi, a u përgjigj. Këshiloj, nëse vërendo një zhvillim të mirë të ka jo, vazhdo të jetosh me të. Në këtë mënyrë, Pejgamberi pa që qofë mbi të, i ambyllit dyrt u shtrimit të dhunës nga anë e mashkullit. I dërguari i Allahut e dinte se rrahja nuk është zgjidhje dhe në rastet kur problemet familjare janë shumë të rënda, në vend të vazhdimit të dhunës shtëpiake, u sugjeron bashkëshortëve të mendojnë për një ndarje të civilizuar. Pejgamberi paqja qof mbi të, u a ka të requr ashpër atyre që nëzisin shqetsimet brenda familjes. A i thot se, nuk është prej nesha a i që e cyt gruan dhe i burit, robin dhe i zotris, duke e theksuar kështu u rëndësin që i kushton familjes.